Vjehrra më detyroj me ja kryat punën e shtrat. Dërsa tani me kërsenon që nëse nuk e ndëgjoj sa herë që do ajo që t'ja kryat punën, ajo do ju tregoj të gjithëve. Përshëndetje të gjithëve, desha të shkruaj edhe unë një histori si gjithë të tjerët. Unë e kam një hallë dhe nuk e di si të veproj. Jam një burr 33 vjeçar dhe që një vit kam vërejt një ndryshim tek vjehra ime. Jam në hallë veç mos me shku kur tek miku, por na lidh puna shumë me mikun dhe na bjen me u pa çdo ditë. Gjithmonë edhe me gruën e mikut, pra me vjehrën, me bjen që të takohem shpesh, pasi që nuk ka ditë që nuk shkoj tek ato, sepse unë me vjehrin, pra me mikun tim, punojmë së bashku. Por ajo ka ndryshu që një vit dhe ka marrë një qasje krejt ndryshe. E kam vërejt vetë, unë jam duke me ndu, sa ma pak me pas afërsi tek ajo. E kam vërejt që kur është vjehri aty, ka qasje shumë normalë ndaj meje. Deshta të marrë ndoj e këshill për juve, komentus të ndëruar, se çfarë të bëj, po vazhdoj me historinë time. Kur është miku aty, ajo është shumë normale, por kur ndodh ndoj një herë, dhe e gjen momentin ajo kur ta sheh punën, që nuk po e sheh kërkosh, ajo me ofrohet me busjeshtë dhe me fjalë shumë të ëmbla. Me ofrohet shumë afer dhe kap tema të ndryshme. Një ditë papritmas me thiri që të shkoja urgjent që t'i rregulloja diçka në shtëpinë e tyre. Thash me veti që kjo ka ndonjë qëllim tjetër, dhe zdija atë shkoja mos të shkoj. Por kur shkova, me të vërtet ishte prishur dushi apo cevi i dushit në banjo. Por të mendu thash hajta thiri vjehrin tim e ti tregoj që po vite këti. Mu lejmru vjehri dhe me tha që shko dhe ndër, sepse unë jam diku largë dhe kry ma atë punën nëse mundej. Hajta se po shkoj, po kur shkova aty, vjehra ishte veshtë disi me ndryshe, me një fustan shumë të shkurt dhe të pazakon për moshën që ka. E pashti nuk është puna mirë. Nejse mo, ajo me do fjalë shumë të sinqerta filloj që të me afrohej shumë afer. Dhe unë fillova që ta kryj punën time dhe ta rregulloja dushin. Por ajo non stop me prekte si padashje. Me besoni që unë disha shumë në siklet. Njëherë thasha ka mundësi vetëm pak me u largu. Dhe mu përgjegj e me tha, unë u mundova që të të ndihmoj. Jo i thash, s'ka problem, nuk është shumë punë e rand. Ajo mu përgjegj me njëherë dhe me tha, duhet ndo njëherë me kry punë edhe më të randa se kjo, e me dalë ndo një punë ma randë qka banë ti. Besoni që në atë moment me janë të rrusë sytë, thash farë për ndodhë kështo. U qova dhe u largova pak saj dhe u qova në kam, edhe e kam këshyrë në sy, edhe ju përgjigje, thash jo bre se nuk është ndo një punë randë që nuk e kryon. Mos më akuzoni mu, sepse u mundova shumë që ti ikja kësaj pune. Por rash në një pozit shumë të keqe. Kur u qova në kam, ajo mi qiti të dyja durt në qavë edhe me tha që duhet të tregoj diçka, që ti me çmend shumë mu, dhe sa herë që e kryja të punën me burrin tim, shpesh herë të mendoj ty, si kur jam duke e kryja të punën me ty. I thash ma se nuk ban ashtu se është tërpë, por me tha që nuk me interesan, sepse unë jam duke u çmend për ty, edhe ne ndër po të shoh. I thash që unë po ikje se s'duhet të bëj këto gjëra, e më tha që ti nuk po ikë askond, pa me puth një herë. Në atë moment gati sa nuk me zuri shpia në vend. E refuzova shumë herë, por ajo tentoj 3 herë që të me puth. Unë nuk desha, por ajo pa prit mas u shvesh dhe me tha që nëse ti nuk e kryen atë punën me mu, unë do të akuzoj ty që ti më ke kap me zërë. Atëherë më mbyllit gjitha rrugët. Ju përgjigja me një fjalë, i thasht lutem ma, se nuk banë kështo. Ajo më tha që unë e thiri i burin tem telefon edhe i tham që ti ke dashme më kap me zërë.
Atëherë s'kisha se çfarë të bëja tjetër. I thash, okej, ja ku jam dhe bëj çfarë të dush me mu. Pasi je kështu, eja dhe bëje tënden. Kisha frikë, kisha shumë frikë që po ndodh me e keqja, por nejse pranova pa dëshiren time. E fillu me puthje dhe përfundum duke e kryer atë punën e banjo. Por tash ka lini një problem tjetër. Sepse jam në hall shumë të madh dhe nuk di se si të veproj. Po kam frikë se po m'ik fytyra e po prishem me familje e po merr vesh edhe gruaja. Sepse sa herë që shkoj, kur është vetëm ajo, jam i detyruar me çdo kusht ta kryej atë punën, pasi që ajo më kërcënon se do t'i tregoj burrit e vet. Sa herë më thirr në telefon, edhe unë nëse jam duke kryer ndonjë punë tek shtëpia, me duhet që t'i lë të gjitha dhe të shkoj përpara saj dhe ta kryej atë punën. Po të ishte ndikush tjetër, nuk do e kisha pasur problem, se vjehra ime është shumë zonjë dhe e mban veten, dhe kur e bëhet punën me te, nuk është se ka ndonjë ndryshim të madh. Njëj sigur me gruan, sepse edhe vjehra shumë e re. Por nuk di çfarë të bëj nga kërcënimet e saja. Dhe hallin më të madhe kam se mos po zbulohemi dhe mos ndoshta dokush po dyshon. Nëse jeni kundër vjehrës time dhe nëse jeni kundër kësaj lidhje që kam me vjehrën time, bëjni videon like, sepse këtë histori e kam publikuar tek ju dhe e kam lënë me vjehrën që nëse mblidhen shumë lajka, ne do e përfundojmë lidhjen dhe ajo ka rënë dakord. Pra ju lutem sa më shumë lajka që të bëni, sepse dua që ta ndërprej këtë lidhje me vjehrën që kam, sepse po kam frikë se një ditë do vi puna dhe të prishem me gruan. Dhe nëse jeni pro kësaj gjëje dhe nëse e mbështesni vjehrën, atëherë komentojeni, sepse dua që të shoh sa like bëhen dhe sa komente bëhen për këtë punë. Faleminderit shumë nga zemra të gjithëve. Jet o jet, zdi çfarë të bëj. Vjehra mu ka pik dhe më ka met befasi. Taksirati që nuk i dihet. Përshëndetje dasmë shqiptare. Desha që të shkruaj edhe unë një histori si gjithë të tjerët. Unë kam një hall dhe nuk e di si të veproj. Jam një burr, 33 vjeçar, dhe që një vit ka ndryshu diçka tek vjehra ime. E kam vërejt dhe jam në hall. S'me kam bërë gjë tjetër vetëm mos me shku kurr tek vjehri. Po nuk kam çfarë të bëj sepse na lidh puna shumë me vjehrin dhe na bjen me u paq gati çdo ditë. Po ashtu, çdo ditë shihem dhe me vjehrën. Por ajo që një vit e ka një qasje krejt jetën ndaj meje, sepse e kam verej. Unë jam duke u mundu që sa më pak të kem afërsi të ka jo. Dhe e kam verej që sa herë është vjehri aty, ajo ka një qasje shumë normale ndaj meje, tërse sa herë që ik vjehri dhe mbesim vetëm, vjehra me detyron që t'ja kryej atë punën në shtrat. Të gjithë ato që janë kundër vjehrës time, që po me kërsenon në këtë mënyrë, bëjni videon like. Dhe nëse mendoni që po bëj mirë, që po kryet punën me vjehrën, atëherë thjesh komentoni dhe tregojni arsyen se pse duhet të vazhdoj. Dhe nëse mendoni që duhet që ta ndërpres këtë lidhje, thjesht bëjni videon like. Faleminderit.